Në ndisni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Doktorët janë të surprizuar. Zjeni këto 2 përbërës dhe pijeni për 7 ditë resht. Do të umbisni 3 kg. Sot do t'ju tregojmë se si të përgatisni një përzierje e cila do t'ju ndihmojë që të hiqni kilet e padëshëruara dhe të përshpejtoni të gjithë procesin e rënjes në peshë. Gjithçka që ju duhet të bëni është të miksoni këto përbërës që i keni në kuzhinë dhe të konsumoni këtë pije përpara se të shtriheni për të fjetur. Ajo çfarë bën këtë recetë kaq popullore është fakti që ju humbisni peshë ndërsa flini gjumë. Përbërësit janë 2 lugë gjelle me mjalt natyral, 1 lugë gjelle kanel pluhur, 250 ml ujë, 1 lugë gjelle lëng limoni. Përgatitja, zjejeni ujin dhe më pas shtoni aty kanelën e kur të jetë ftohur pak, mjaltin dhe limonin. Lëreni të ftohet mirë dhe pija juaj është gati. Si ta përdorni? Pini gjysmën e pijes në dark përpara se të flini dhe gjysmën tjetër lëreni për në mëngjes, ta pini esëll. Do të jeni të surprizuar nga rezultatet vetëm brenda një jave. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.